Ministër, i pari akuzuar për krime lufte dhe i dyti për korrupsion. Sa të rëndësishme janë arrestimet për të bërë antar Bashkimit Evropian? Firstly, thank you for inviting me in this show. Fillimisht do doja t'ju falenderoja që më keni ftuar në këtë program. Përshëndetje për të gjithë audiencën tuaj që po e ndjekin programin dhe jam i lumtur që jam në Shqipëri sot. Fillimisht më duhet të theksoj se pjesëmarrja jonë ose hyrja jonë në Bashkimin Evropian nuk ishte e thjeshtë, dhe veçanërisht Bashkimi Evropian u fokusua në kapitullin 23 për shtetin e së drejtës dhe për drejtsinë, dhe patjetër ato dy çështje i përshtateshin me kërkesat e shtetit të së drejtës, por ato janë çështje të ndryshme. Rasti i parë, Gotovina ishte hero, siç u tha, dhe ai u akuzua nga gjykata ndërkombëtare penale nga ish Jugoslavia dhe prokuroria i kërkoi Kroacisë që të dorëzonte në Hag, por ai u largua, u zhduk, doli jashtë vendit dhe nuk ishte i pranishëm në Kroaci. Por më pas, fal bashkëpunimit me Interpolin dhe policinë kroate, Gotovina u arrestua në Spanjë dhe u dorëzua në Hagës. Por më pas, ai u lirua, u provua që nuk ishte fajtor dhe ju lumturuam që e kuptuam këtë gjë, ndërsa rasti i ish kryeministrit Sanader ishte krejt ndryshe, nuk u kërkua që ai të arrestoj, dhe në fund ai u dënua dhe është në burg për korrupsion. Por këto dy çështje lidhen në kuadër të Bashkimit Evropian, sepse një nga kërkesat kryesore të Bashkimit Evropian ishte që të provohej që shteti ishte i përkushtuar ndaj shtetit së drejtës, dhe të dy çështjet e treguan këtë përkushtim. Por nuk janë vetëm këto rastet, çështja e ish kryeministrit nuk ishte motivuar nga Bashkimi Evropian, ishte një vendim dhe një sipërmarrje e prokurorisë kroate, ishte sipërmarrje e provave. Bullgaria po pengon sot për shkak të problemeve me Republikën e Maqedonisë së Veriut, çeljen e negociatave edhe me Shqipërinë. A duhet të narë Shqipëria nga Maqedonia e Veriut, si që sugjeron miku juaj presidenti Ilir Meta, apo Shqipëria duhet të tregohet solidare me Maqedoninë, si që thotë qeveria shqiptare? Fillimisht do doja të shpreja mbështetjen time për Maqedoninë e Veriut. Mendoj se ata e meritojnë që të pranojnë si pal e negociatave, dhe fatkeqësisht ata kanë këtë mosmarrveshje me Bullgarinë. Shpresoj që bullgarët dhe maqedonasët e Veriut do të gjejnë një lloj kompromisi, sepse Maqedonia e Veriut ka bërë gjithçka deri më tani për të përmbushur kërkesat e vendeve të tjera anëtare, dhe pa tjetër kërkesat që duhet bërë diçka dhe duhet ketë edhe drejtësi, Bulgaria duhet të jetë drejtë. Në lidhje me çështjen tuaj, kjo varet nga ju për të zgjidhur njërën apo tjetër. Kemi një situatë të ngjashme, sepse disa vende në Bashkimin Evropian prisnin që ne do duhet të prisnim edhe vendet e tjera të rajonit, si për shembull Bosnjë, Hercegovinë dhe Serbinë, dhe ne ndoqëm një trajtim të më veçantë, të pavarur, dhe ishim të suksesshëm dhe të prisnim të tjerët nuk do të ishte mirë. Por asnjëri nuk e dihet nëse Maqedonia do të jetë më shpejt se sa ju, apo ju do të jeni më shpejt, apo do të jeni paralelisht. Pra janë organet tuaja legjitime, parlamenti, që do të marrin vendime, dhe unë uroj që vendi juaj të jetë sa më shpejt të jetë mundur. Faleminderit. A ndihmon nisma e Ballkanit hapur integrimin rajonal në Bashkimin Evropian? So I understand this. E kuptoj këtë lëvizje për të qenë së bashku në këtë iniciativë. Është një lloj një audiencë përgjithshme, le të themi, për Bashkimin Evropian, për të treguar që vendet kanë mundësi që të bashkëpunojnë. Ne e dimë tashmë që disa vende nuk janë të angazhuara për arsye të ndryshme. Kosova, për shembull, ka frikë nga dominimi serbis në Bosnjë-Hercegovinë, ata nuk dakordohen me asgjë në lidhje me një rast të tillë, dhe sigurisht vendi i tretë
është gjithashtu i friksuar nga diçka tjetër që unë nuk e di, pra është një vendim autonom i pavarur dhe mendoj se ndoshta është mirë që të fillohet bashkëpunimi sipas këndvështrimit tim, por çdo vend ka motivimet e veta. A ka arsye për të pasur frikë nga Serbia? In principle, if the country parim, is strong, no real nuk është një vend që duhet pasur frikë, sepse është një vend i fort, por edhe në bashkimin Europian do të përballeni me vende të forta që kanë interesat e tyre, dhe disa vende synojnë që të luftojnë për interesat e tyre për sa ka të bëj për ato institucionet e përbashkëta. Pra askush nuk duhet jeti friksuar, por e kuptoj, veçanërisht situatën e Kosovës, të duhet të zgjidhë disa çështje.